money offered gjithmonë ata personat të cilët në mënyra nga matë nërishme, krejtësisht të kjarta, nalën, flasin edhe ta thonë në vërtetën haptas. Money offered gjithmonë një këta persona, sepse kush thot të vërtetën, as nuk të fynë, as nuk të vret, as nuk dënë me tullë, por ashtu të thonë diçka që të përket, ashtu të thonë diçka që je, e nga ana tjetër, ashtu të thonë diçka që mundesh me kenë. Ma i afër gjithmonë një këto persona, sepse ma beso, janë zaj i Zotit që i flet në rgjegjes tane, janë zaj i Zotit që dallon forcën e shpirtit tam, janë sytë e Zotit që din me njoftë mirën që ekziston në ty, të vërtetën prej cilës përbahesh shpirtin e bukur që ti ke, ma i afër të persona.